Bashkia Shkodër nuk ka forcën e duhur financiare për të investuar në rrugët dytësore në plazhin e Velipojës. Kështu shpreten kryetari i Bashkisë Shkodër Dritan Meta, sipas të cilit rrugët dytësore në Velipoj kërkojnë investime madhore që mund të realizohen vetëm nëpërmjet qeverisë. Ky projekt është goxha impenjativ për sa i përket angazhimit financiar, sepse shkon në disa milion euro. Për fondet e bashkisë, këto fonde janë gjithmonë shumë të mëdha, aq më tepër për të angazhuar vetëm në një projekt. Kështu që ky mbetet një investim shumë i madh. Nga ana tjetër është shqetësim për ne, sepse ne kemi evidentuar disa herë faktin e mungesës së financimeve të projekteve tilla madhore, që rregullojnë infrastruktura që janë shumë të rëndësishme për ne, aq më tepër në zona plazhit, aq më tepër kur ka frekuentime me qindra mijë pushues në vite. Kështu që mbetet një problematik të cilën ne po e theksojmë me forcë, pavarësisht se qeveria po bën veshin e shurdhër, por nga ana tjetër për bashkinë është e pamundur që qoftë në kuadër të dy buxheteve ose tre buxheteve me radhë të investoj 60 milionë euro për një projekt të tillë. Nën kryetari Meta foli edhe për investimin në 12 rrugica në zonën muzeale të Shkodrës. Një nga investimet e rëndësishme të bashkisë Shkodër për vitin 2016, pasi bëhet fjalë për një zonë muzeale, e cila përfshin është një zonë e shtrirë gjeografikisht, e cila përfshin një territor që nga pedonalja 13 Tetori shtrihet deri në pedonalin Kolidromena dhe përfshin pjesën mbas saj deri afër shkollës pijore. Bëhet fjalë për 12 rrugica, pra që nga rrugica 20 rrugës 28 Nëntori, pastaj te rruga Franc Baron Noçka, që ka një pa diskutim që ka një problematik sepse është e dëmtuar. Dhe bëhet fjalë që këto 12 rrugica, përveç pjesës së parë të projektit që ka parashikuar shtruarjen me pllaka, pra përmirësimin e infrastrukturës së dukshme, asaj që shohim, pra pjesës që ne shkelim çdo ditë me kohë, në kuadër të buxhetit të ri të bashkisë për vitin 2016, ne kemi planifikuar që të nërhym edhe në përmirësimin dhe rehabilitimin e infrastrukturës nëntoksore, duke përfshirë gjitha llojet e kanalizimeve, ujërat zezë, ujërat bardhë, edhe rrjetin tjetër nëntoksor, në mënyrë që investimi të jetë i plotë. Në 12 rrugica dytësore, 38 milion lek do të jenë për vendosjen e pllakave dhe punime të tjera, ndërsa 18 milion për infrastrukturën nëntoksore, investim që pritet të mbyllet brenda këtij viti.